Të flas sot për atë çka Gjermania naziste bëri ndaj banorëve të fshatit Borov në Ersek 71 vjet më parë, nuk ka qenë lehtë për ambasadorin Hoffman. Por përpara familjarëve të viktimave të masakrës së 6 Korrikut, kreu i diplomacisë gjermane në Shqipëri ka kërkuar fjalët e duhura për të kërkuar ndjes. Për një Gjerman nuk është e lehtë të vi në një vend si ky. Në Gjermani sot zorë se jetojnë ende njerëz që mbajnë përgjegjësi për këto krime. Dhe duhet thënë, ne të paslindurit nuk jemi personalisht fajtor për këtë. E megjithatë në vende si ky një Gjerman ndjen turp. Për ambasadorin, tashmë shikimi duhet të drejtohet tek e ardhmja. Sipas tij, e kaluara e vështirë duhet të shërbej për të ndërtuar Europën, rrugën drejt së cilës e ka nisur edhe Shqipëria. Pas përpjekjesh intensive, Shqipëria ja doli para pak ditësh të bëhet vend kandidat për hapjen e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Tani më është në dorën e Shqipërisë që përmes një procesi të vendosur reformash dhe modernizimit të shtetit e shoqërisë të gjejë rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Në korrikun e vitit 1943, trupat e ushtrisë gjermane pasi u sulmuan nga partizanët në fshatin Barmash, u tërhoqën në Borov ku masakruan me bajoneta 107 burra, gra e fëmijë që ndodhesh në fshat, duke regjistruar një prej masakrave më të mëdha në vend. Për këtë, deputetja socialiste Arta Dade ka premtuar se do të bëjnë përpjekjet maksimale që Borova të marrë statusin e fshatit martir në rafshin evropian.